kohën më të madhe të ditës e kalon në bibliotek. Është periudhë provimesh dhe Fatlind Azizi munduhet të kaloj sa më shumë kohë duke lexuar. Fatlindi është student i Fakultetit Filozofik në UP, që vjen nga Lugina e Preshevës. Por si rallëherë përgatitjet për provime, po i bën vetëm. Kjo pasi kolegët që vijnë nga Lugina e Preshevës nuk kanë mundur të vinë në Kosovë, pas vendimit të qeverisë për shtrëngimin e masave. Stajlpi janë përjashtuese ndaj studentëve të Luginës e Preshevës dhe jemi duke ndjekur më shumë shqetësim këtë ngjarje që po ndodhet, sidomos studentët që janë duke u kthyer mbrapa nga kufit, qoftë në Preshevë apo në Kosovë apo në Greqi. Azizi, i cili një herësh është edhe antar i parlamentit studentor, ka thënë se sfiduese është mbajtja e provimit. Afati janar dhe nështrimi provimeve nga studentët e Luginës e Preshevës është gati i pamundur në qoftë se ata janë ende jashtë kufiret ose kanë shkuar herën e fundit për ta vizituar familjen, ata nuk kanë mundur të vinë më këtu. Në anën tjetër, Lirik Zona Nuredini, që vijën studimet në vitin e tretë, ka treguar sfida që përballen studentët e asajane. Duhet të shkojmë në qytetin e Vranjës për ta bërë teste, meqense në qytetin e Preshevës ose në shtëpinë e shëndetit në Preshevë nuk bëhet. Pengon shumë, po shpresojmë që to masa të rishqyrtohen. Lirik Zona thotë se vendimi qeverisë të Kosovës po u kushton studentëve nga Lugina. Kjo është një problem shumë i madh për shkak se duhet pajisemi me testin PCR i cili kushton shumë, jo vetëm për ta bërë. Për ta kaluar kufirin e Republikës së Kosovës nevojiten 3 doza të vaksinës ose 2 prej tyre të shoqëruara me testin PCR, jo më të vjetër se 48 orë. Lidhur me këtë vendim, liderët shqiptar i kanë dërguar letër qeverisë Kurti, ku kanë kërkuar shfuqizim të vendimit.